Allahu në shumë vende në Kur'an ka urdhëruar që të falim namazin, por nuk ka shpjeguar në Kur'an mënyrën se si falet namazi. Që detajat mbi kohët e namazit, mbi kushtet e vlefshmërisë namazit, mbi mënyrën se si kryhet namazi, numri i rekateve, rukuja, sejdja, suret që kënohen namaz, dhikri që bëhen namaz, lutjet, salavatet për profetin, selami, kur jep selam nga namazi, shumica e të tjera detaje, shumica e detajeve të namazit përmenden në hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti është shpjeguesi i Kuranit. Profeti ka treguar se si falet namazi. Kështu që ata që nuk pranojnë hadithet janë kundër namazit. Ata janë kundër Kuranit, ata shpifin për Kuranin, sepse pa hadithet e profetit nuk mundet që të gjejmë formën e saktë faljes namazit. Prandaj kuranistët thonë që ka tre namaze. Ka për tyre që thonë ka dy namaze. Ka për tyre që falen vetëm një rekat namazin. Ka për tyre që për shembull nga rukuja shkojnë drejt sejdës dhe nuk çojnë kënd. Ka lloj-lloj interpretime, pse nuk i referohen haditheve ata. Pra ajo fe tjetër feja tyre. Kështu që pa hadithet nuk mund shpjegohet namazi. Prandaj Allahu ka thënë në Kur'an, "Anzalna ilayka dhikra" Në të vejgjën e linnas, ma nuk zile e lejim, ne të zbritëm ty Kuranën, që të sjarësh atyre. Ati që u ka zbritur. Pra Allahu ja zbriti Kuranën profetit, që profetit të sjaroj njërzve Kuranën, dhe me sunetin profetit ka sjaruar, pra me hadithet ka sjaruar Kuranën. Dhe në qofë se njëriu nuk pranon hadithet, a i nuk pranon shpjegimin që profetit i ka bërë Kuranit. Dhe prandaj, muslimonet, du të kënë qartë të pjesë. Kujdoj që mohon hadithet, ti thot si të falësh namazin?